Raportet politike mes qeverive, sa ndikojnë tek rinia, tek bashkëpunimi rinor shqiptar? Nuk besoj se ndikojnë shumë, duke qënë në lidhe më organizatën, se duhet flasë më stytë organizatet tjera, ne imi apolitik, edhe antare ta nuk është se kanë as aspirata, nuk është politike, edhe nuk pronunsohen politikisht, as njerë nuk përfshien. Në lidhe më organizatet tjera që ka organizata, le themi, organizata OJF, OJC, por që janë politike, që realiteti e kështu është në Shqipëri, ato besoj që mund të kenë në lidhe me këtë mos bashkëpunimin e mirë politik. Por kryesisht antarët e tyre, sepse duhet të kapim edhe pjesën, ok, mund të jetë një organizat, le themi që merë fonde në Tiranë, në Shqipëri, që është e lidhur politikisht. Por janë vetëm drejtuesit e saj, janë antarët. Dhe antarët dëshirojnë të marrin pjesë pavarësisht kësaj problemi politik.